Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim sërish me një video tjetër. Kjo do jetë një video duke të reguar se qëfar kam blerë unë pëthuese këtë muaj të Zara, dhe pse dy kuti akoma nuk me kanë ardhur, po nuk po prisja më që unë t'u atë regoja se dua t'i vesh, edhe pse 2-3 mund t'i kem veshur. Gjithsesi do e të regoj të gjitha qëfar unë kam blerë të Zara këtë muaj. Edhe madje do i provoj. Jo me kot kam ardhë në një ambient tjetër, si që shikoni, nuk jam në shtëpi. Në shtëpi po bëj disa regullimet e vogla dhe nëse keni dëshirë t'ja u tregoj, me shkruani këtu poshtë tek video. Tek video tjera mund të tregoj se ndoshta çfarë po bëj unë në shtëpi. Gjithsesi, le të fokusohemi këtu ku jemi tani te kjo video, të tregoj se çfarë kam blerë te Zara, ka gjëra nga më të ndryshmet. Mund të them që ka qenë një muaj një ndër ato muaj që unë kam shpenzuar më shumë tek Zara, shtu që ti ndajmë së bashku, letja filloj. Si që shikoni janë kartonat e Zarës, përgjithsisht gjithmonë u bë pothuajse një vit e gjysë dy që unë blej vetëm tek webit e Zara më shumë se sa në dyqanet e Zarës. Shumë rrallë ndodhë që unë të shkoj dhe të blej atje. E kam shumë të thjesht kur dalin të gjitha gjërat e reja tek webi, porosis dhe misjelin këtu. Kështu që leti shohim se çfarë janë. La la la. Që nga më shumë qëtësi këtu të kjo hoteli, për i ta rova të tregoj hoteli. Besoj do e keni parë disa nga ju është hap një hotel këtu të bulevardi. Ja ku e kemi këtu logon e hotelit, Giulia, Albergo Giulia. Është një super hotel, ka vibin e Parisit, kështu që mua me pëlqen shumë dhe thash pse jo, me bashkëpunim me hotelit, dua të bëj këto videot që të jem në rahatin time, në botën time dhe t'ju tregoj gjitha veshjet, sepse në shtëpi kishte shumë zhurma, përpos dhe roi dhe gjëra tjera që nuk isha shumë rahat t'i realizoja këto video dhe erdha këtu. Kështu që dua ta falenderoj hotelin më të mirë tani për tani në Durrës. Atëherë, le t'ja nisim. Go! O zot, ka shumë kutia të më dha. U, prit! Më të rëndësishme se të Zarës. Do ju të regoj pak veshën time. Është kostumi i amitje që ka dalë tani i riu. Ku e kemi shkrimin? Kemi këte. Amitje, lexon. Është me hoodie dhe janë mua, janë shumë të ngrota, të lejta, janë me push nga brënda, si që shikoni. Dhe mua më kënaqen, janë aqë të rahatshëm dhe për këtë periudhën e dimrit, me një gjupë, me një palto, edhe në shtëpi janë super shumë të rahatshëm, për pos fakti që janë dhe të bukur. Sot zgjodha këto ngjyrën me ndë të vesh, edhe... Nëse dikush dëshiron të aporosise, direkt të këfaqja amitje. Doja u vendosë të këtu poshtë. Letja fillojmë. Atëherë. Me qënë se më doli kjo, po fillojmë nga kjo bluze trash me lesh, i themi ndryshe. Këtë e ka marrë kostum dhe tutat... Ku i kisha tutat? E ka marrë kostum e tuta. Mendoj se i kam në makinë, po i kam në makinë. Gjithsesi do e të rëgoj veshur se si rrinë. Atëherë, kjo është kostum, leshi, është shumë, po shumë i bukur, për shembull këtë bluzë mund të veshim edhe për të dalë, edhe pantolonat mund të veshim, por në fakt nuk më rrinin shumë mirë ato të pjesa si përme, vetëm se kam përshtypjen kjo bluzë është e gjatë dhe do e mbuloj dhe nuk do në gjaj keqë. Unë e bleva për këtë periudhën e Christmas, ndaj më thonë për vlog mas edhe për këtë periudhën, që mund të vesh edhe në shtëpi dhe të bëjnë një foto të bukur me pemët, që akoma nuk e kemi vendosur, por do e vendosim së bashku. Kjo është, është gogja e trash, është e plot, ngjyra është perfekte. Dhe kjo ka kushtuar 39.900 lekë. Kjo ishte. Tjetra. Është kjo gjupi. Oke. Ma paskën zënë kutin vetëm të dy gjërat.
Një super kuti gjigante. Është ky gjupi që është fantastik. Besoj tani e keni parë edhe në Instagram të veshur nga shumë influencer në botë, në gjithë vendin. Shkojnë pak. Besoj ndjekësat e mi të rregullt e din shumë mirë që unë kam një gjup të tillë. Thjesht e kam më të gjatë. Vjen nga ato që janë oversize dhe më mbulojnë vite dhe për mua është fantastik. I ngrohtë, i bukur dhe të mbulon pjesën e vitheve që edhe për të ftohtin, po dhe nuk të tregon defektet, le të themi. Kjo është shumë i bukur, e kam parë. Unë e mora mas të madhe në fakt, mas L, dhe po më duket pak sa i gjerë, nuk e di se si do rrije, po doja të tregoj dhe veshur. Ok, më pëlqen. Ka shumë sy, mund të kombinohet në mënyra të ndryshme. Është shumë interesant, për pos faktit që është shumë për shumë i ngrohtë. Ndaj mund t'ja sugjeroj diçka të tillë, është shumë i bukur për vajza që janë më petit, mund ta veshim më mirë se sa ato që un kam në shtëpi. Ky kushtoi 89.900 lekë. Un po ja tregoj edhe vlerën, se nëse ju intereson edhe si produkt edhe si çmim, mund ta aprosisni, do ju vendos edhe linkun poshtë. Ky është dhe një pjesë tjetër që ka rrip këtu të pjesa e fytit dhe mendoj që është mjaft interesant. Dhe këtë lëkurën që e ka i jep shumë, për shumë sy. Tu kemi një palë pantolona lëkure që vinë të gjëra. Unë gjithmonë kam bajtur pantolona lëkure gjatë periudhës vjesh dimër. Normalisht shkojnë me çdo gjë dhe janë të bukura, por kam pasur atë stilin që vinë më të ngushta në fund dhe më të gjëra lart. Këtë radhë doja një palë që të vinë si jeansë që unë po preferoj kohët e fundit, të vinë të drejta, të vinë të gjëra si lart, si poshtë, në të njëjtin drejtim. Më pëlqyen këto që kishin këtë xhepin. Kam postuar edhe një foto në Instagram për juve që më ndiqni në Instagram, do i keni parë, por po ja u tregoj dhe juve që nuk më ndiqni. Kjo është masa L, por dua të them që kjo prerje ishte goxha e madhe, do më thënë, ato e kanë logaritur që nëse ti e merë masa M, unë jam masa M, të marë masa M së rinë të gjyra vetë. Në kupta? Po unë jam një person që i dëshiroj të gjyra dhe marë një masë më të madhe, më rinë një goxha të mdhaja, ndaj, kam vendosur dhe etiketën që mund t'i ndroj masën. Por më pëlqen shumë, ndaj do marë masën M, se do rinë më mirë, besojmë. Këto rinë janë shumë të gjyra. Por janë shumë të bukra, ja u sugjeroj. Për goca që kanë stilin si unë, për shembull. Tani, do marrim një tjetër golf, që është nga këto leshi, po shikoj një pak sa ngjyrë e bukur që është. Më pëlqeu shumë ngjyra, por dhe motivet që golfi ka, tamam motivet e festave, është shumë, shumë i bukur. Shumë. Është i plot, është mua më shko shumë me sytë, për shembull. Bëj një fokus, fokus. E, me qëra lafi kam bërë që piket dhe jam shumë me luntur, sepse më shkojnë shumë edhe me ndimojnë në make-up. Kam bërë super make-up thjesht shpejt, ama shikojnë pak sa make-up i bukur ka dalë, ose me sa kumë pa shikojnë në kamër. Gjithë si lini komentin tuaj, realisht me kanë ndimuar shumë këto që piket. Edhe kjo ishte, shikojnë pak sa bukur që rinë, që është prerja, gjërësia, ngjyra, gjithçka më pëlqen shumë, shumë. Mi pal pantolona lëkure dhe është super, super in, si model dhe si gjë. Dhe për tani, për këtë periudhën e festave, është fantastike. Por rrim këtu, të materialet e leshit të trasha, mora këtë radhë një fustan, dhe vetemi në... Okej, okay, më të si themi fix, por e kuptoni ju nga materiali. Është kjo këtu. Atëherë, më pëlqeu se është fustan, mund ta vesh me atlete, mund ta vesh me çizme, lëkure, mund ta kombinoj në mënyra të ndryshme dhe është goxha e plotë e trash dhe ngjyra më pëlqen shumë, po shumë. Ja. Kam përshtypjen që ky material bëhet dhe me push. Kështu që nuk ua garantoj se si mund të jetë, por
Rëndësi ka që unë mund të bëj disa kombinime shumë bukura dhe ky kushtoi 50.000 lek. Edhe golfi jeshil 50.000 lek. Okej. Okay. Jam pak çmime të shtrenjta, por okej. Okay. Na duheshin, kështu që i morëm. Dhe jo të regoj dhe veshur, se si rrim, mund të kemi edhe një palto si për kësaj dhe jemi super super okej. Okay. Kam menduar ose me sak, me kismet, të jemi mirë me shëndetin, të bëjmë udhtim në periudhën e vjetorit dhe mund t'i vesh udhtim në borë, në përmale, kështu që vetëm atje mund të shkojnë këto. Ndaj e kam menduar t'a vesh atje, ose në Korçë për shembull, nëse do ikim. Nuk dua të premtoj sepse ka dalë gjithçka nga përshpërimet tona këto periudhë, realisht. Sepse është një periudhë shumë e vështirë, të gjithë janë smur me viroz, roji vazhdon të jetë akoma me koll, me qyre, me ok, paktën s'ka temperaturë, se temperatura më shqetëson shumë. Kështu që rëndësi ka t'jemi mirë një herë, për tjera do vinë, do bëhen. Çfarë kemi tjetër këtu? Ok. Po ju tregoj këto pantollonat, është një prerje fantastike, unë adhuroj këtë prerje, se si rrinë para, gjatësia dhe gjithçka tjetër, janë në këtë ngjyrë një jeshile, erret, ushtarake, super shumë jeshile, nuk janë shumë të hapura, edhe gabimi që unë kam bërë, është se i kam porositur në masën largë, në më në shikoj që më rringo gjatë të gjyra, mendoj që duhet ishin akoma një masë më të vogël dhe të më rrinin më fiks, që të dukeshin më bukur si në bej dhe në pjesën poshtë, por më pëlqesh shumë materiali njerëz, realisht janë shumë materiali mirë, edhe ngjyra dhe modeli për mua ja vlejnë, këto pantolonat ja vlejnë. Sa kushtuan këto? Pse nuk kanë çmim? Okej, okay, më duket 40.000 lekë, por shiko, nuk kanë asnjë çmim. Edhe këto kuptojnë që kanë ardhë nga jashtë dhe kanë harruar t'i vendosin çmimin, etiketën e Shqipërisë. Këto ishin, kanë dhe këto gjepat mbrapa, si që shikoni, është stil mashkullor, po janë shumë të bukura. Këto nuk ishin gjaket, se do i merja dhe gjaket. Më pëlqyen vërtet shumë. Atëherë, kemi dhe disa të tjera tjera. O zot, shumë veshje, shumë, po me zi pres t'i vesh në fakt të bëj foto. E nisim me këto ngjyrën blu që mua më shkon shumë, e adhuroj si ngjyrë realisht. Me sakt të gjitha ngjyrat më shkojnë dhe nuk e di pse kjo kamera ime po bën turbo. Okej, okay, fokuso. Jemi okej? Okay? Në rregull. Kjo ngjyra është shumë e bukur, vjen gjaket, ju e dini tashmë që unë vdes për gjaketa, mundësisht i kam të gjitha ngjyrat, të gjitha modele, të gjitha prerjet, bile më shumë preferoj gjaketa që janë vintage, të vjetra, me mashkullore, nuk e di, më pëlqen vërtet shumë, por dhe kjo është shumë, për shumë e bukur, dhe mora kostum, la la la. Dhe e forta, nuk kanë ardhur me një pako, kur kanë porositur gjaketën nuk ishte pantolona në gjendje. I bëra save të koshi i preferencave të mija, që i bëj save dhe i mendoj dhe i mendoj t'i marë, mos i marë, ose nuk ka mas, kur të dalë masa. Edhe doli masa, dhe doli masa lë, fix për mua, sepse masa më, nuk e di, por mu duken shumë prej vogël, por gjithsesi do i shohim dhe veshur. Shikojni, janë shumë bukra, nuk isha kostum blu në këtë ngjyrën blu, se kostum, dhe më thënë në gjaket blu kisha, ose me sa kam, por është një blu tjetër, është një blu më saks, kjo është blu si qieli, si deti. Edhe kjo kostumi, besoj se shumë e bukur dhe më shkon shumë, mund ta vesh me atlete, mund ta vesh me taka, për çdo gjë, për çdo lloj rasti. Vesh. O zot, nuk e keni idenë se si është bërë këtu me rrobat. Tjetër, kemi këtë fundin të Zarës, edhe ky ishte kostum me një këmish të shkurtër, po nuk e mora këmishën se thash. Pse ta merja kosë, besoj se vetë një herë do vishej, por fundi më pëlqen kjo
lloj prerje të nxjerr shumë bukur pjesën e shaleve. Dhe ngjyra shumë e bukur, më pëlqeu shumë, por këtë mund ta veshim me këmisha të zeza, me bluzë të zeze tash po marr vetëm fundin. Edhe pjesa prerjes është shumë e bukur, materiali që nga shumë i mirë. Mendoj se ja vlen, unë mora masën L. Edhe ka goxha dhe trashësi, në fakt nuk është i holl i holl. Mund ta veshim dhe me xhaketa lart dhe mund ta kombinojmë tani për këtë periudhën. Një tjetër gjë që dua t'ju tregoj është ky fustani i zi. Siç mund ta shikoni, unë këtë e kam veshur. Oh my god, sa dritë. Këtë e kam veshur. Keni e gjeni foto në Instagram. Shumë i bukur. Atëherë, është i zi që një fustan i zi duhet dhe të tregon të dobët. Të gjithë më thanë sa i e dobësuar, edhe pse nuk është se janë dobësuar njerëz, por thjesht fustan me nxirtë të dobët. Ka prerjen, ka këtë rrudhën që të nxjerr shumë mirë të pjesa e barkut, edhe të pjesa e këmbës, të nxjerr shumë shumë mirë. Përpos fakti që pjesën lartë e ka shumë fantastike me këto ripat, me këto gjërat, është shumë i bukur, duhet një fustan i tillë dhe e kam parë që po e blejnë, po e preferojnë shumë të gjitha blogere, e kam parë shumë në Instagram këto kohë të fustanit, dhe realisht ja vlenë, kjo ka kushtuar diku të 50.000 lek, se ja kam hequr etiketën, se kam veshur, edhe realisht ja vlenë se mund të veshën me shumë gjëra. Tani kemi dhe dy të fundit nga e gjithë kjo, holy, tani kam lënë më karamelet për në fund. Se karamele do thoni ju. Se jam. Atëherë. Po ja nisi me këtë fustani me Temina. Kur shikojmë këto Temina dhe këto glitter, këto gjërat kështu shiny, do thoj që ka ardhur festa, po vin festat, Krishtlindjet, periudhë e gëzueshme, e lumtur dhe shpresoj që të gjithë na gjej mirë kjo periudhë, se realisht nuk duhet të kemi mërzi, se është periudha më e bukur e vitit. Është ky fustani, është me Temina. Ka një prerje të çuditshme, më thënë drejtën, vjen si kovë poshtë. Kjo pjesa e vës këtu, është i gjithë me Temina. Është treqerek, do të thonë as i gjatë deri në fund të këmbëve, po as i shkurtër. Është shumë i bukur për një mbrëmje, për një fest, për një event, për një rast, për një ditëlindje. Çfarë do që ju do keni këtë periudhë, më duket shumë interesant. E sigurt që do bini në sysa po ta vishni, sepse shkëlqen. Do jeni super in. Unë kam menduar ta vesh me qizme këto. Por mund ta vishni edhe me taka dhe me gjëra të tjera. Dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishmja, është kjo gjoja këtu që do ju tregoj tani. Prisni njerëz, prisni, prisni, prisni. Një, dy, tre, jeni gati? Tararam! Okay, kjo është shumë e bukur. Do thoni juve është thjesht një crop, por është shumë e veçantë. Unë e kam parë në shumë influencera në botë, që realisht e kishin veshur dhe thoja do vinë ndonjëherë tek ne, tek Zara, sepse ky ka qenë brand tjetër, pavarësisht se nga Zara kopjohen shumë shpejt dhe vinë te ne dhe shoqyrën në fund ditës na ndihmojnë shumë, se brendet dhe firma tjera nuk kemi mundësi t'i blejmë, t'i marrim nga atje. Kemi Zara dhe unë direkt sa ka dalë, unë e kam marrë. Këto mund t'a veshim për darka, mund t'a veshim me jeansë, me ndonjë gjaket lartë, për çdo, edhe për ditëlindje mund vishë, kjo është shumë e bukur. Shkëlqimi është fantastik, stili është shumë i bukur. Çfarë ti themi kësaj? Duket që është shumë e bukur. Unë më zgjebrita dhe ja ku është në dorën time. Dhe për ju që do e shikoni tek unë, nxitoni ta blini nëse ju pëlqen. Dhe nëse ka akoma, se ka ca kohë që kam prositur dhe nuk e di nëse ka gjendje akoma, por është shumë e bukur, shumë e bukur. Kjo ishte dhe përmbylljen. Jo, Jugendjeva. Okej, okay. Kjo ishte përmbylljen e rrobave të mia. Por kemi edhe për rojnë. Kemi edhe për rojnë. Mendoni ju se unë blej vetëm për vete? Jo. Blej për të gjithë familjen. Atëherë, unë për rojnë kisha edhe një kuti tjetër, më thënë të drejtën.
por e lashtë puna dhe se mora. Ka dhe disa veshe, ka dhe një palë pupa, por po ja nisim me këta. Atëherë, shikoj një pak se çfarë kam marrë për Halloween, sa e bukur është kjo. Ka këtë kapuqin e vitit të ri, shumë i bukur, ngjyra kafe që unë e preferoj dhe ky stil i bluzeve roj ti shkon shumë, shumë i rinte dhe fiks kjo bluze se ja kam provuar. Shumë shumë e bukur. Shikoj një sa cute që është. E dua, e dua. Mora një palë tuta që ishin me push nga brënda. Jo me push, ka një loj materiali, ju mamat e njifni. Të gjitha njifni fa. Shkë materiali që është shumë ingrot. Është shumë, po shumë ingrot. Edhe thash, po i marrë një palë tuta që piket këtë periudhën. Që do jetë ftohtë. Janë shumë të bukra, gri. Edhe stili, ky detaj këtu. Shumë të bukra edhe këto. Një tjetër palë tuta janë këto të zezat. Shikoj një pak. Ka këto detajnë këtu. Edhe me një gjep. Me këto lisën që kombinohet me këto. Janë të zezat dhe janë shumë të bukra. Unë në rojt jam marë masën 3-4 vjeqë. Ose 2-3. Këto masa marë. Për shembull tutat i marr 3-4 se dua t'i rrin pak të gjata se mi dalin në pjesa e këmbëve këtu, edhe s'dua të më ftohet. Dhe i me ja marr pak më të gjata dhe bluzën pak çka më ja marr 2-3. 2-3 vjeç. Dhe i fundit është ky kostumi sportiv, vjen me tuta. Këto po ta shikoni, shikoni janë më të shkurta. Unë di shumë mirë që tuta do i dalin më të shkurta, ja. Ja. Këto për shembull i dalin këmbët dhe i ftohen. Kë kostumi ishte për moshën 2-3 dhe nda janë tutat kaq të shkurtra. Po më pëlqeu shumë ngjyra. Është gri, si në blu. Nuk e di se si t'jave emrin kësaj ngjyrës, po janë shumë bukura. Vjen dhe kjo bluza me këtë detajnë këtu të jaka, shumë e bukur. Ka dhe kostume që ja kemi bërë tek Amitjeja, por dije se për fëmi nuk mjaftojnë kur veshjet. Kur, si i bëjmë njolla, nuk e di me një të veshur, shumë gjëra, ka ndalë jashtë për dorimin. Kaq ishte dhe Zara Holly im për këtë muaj, nuk dua të them për këtë muaj, sepse unë, ku e kam telefonin, kam dhe disa tjera porosi për të më ardhur. Madje unë mund t'ja u tregoj këtu se ku janë. Okej. Atëherë. Këtu thot janë akoma si janë marrë nga korrieret. Kam një kostume babagjysh për rojin. Kam një pal pupa për shtëpi. Unë pupa i them, nuk e di se si i thoni juve. Kam marrë një palë atlete me qafa me Mickey Mouse. Edhe një dy gjërat mija s'po ja të rëgoj, se do ja të rëgoj të video tjera. Edhe sërisht kam, jo, këtu i kam marrë. Dhe një pako tjetër këtu, për nuk do ja të rëgoj, bam. Bam. Nuk do ja të rëgoj. Me ajsa po shikoj, do më vinë të dyja për një ditë. Mendoj se do më vinë. Ok, njëra pako vjen nesër, kjo me erojt, shqyqyr që vjen nesër, dhe pako tjetër vjen të mërkurën. Këtu në Durrës vjen dy herë në javë, vjen të mërkurë dhe të shtunë. Këtu e ndite që më marë pako të Zarës. Atëherë, këtu ishin, urojt ju kënë pëlqyër, mua më kanë pëlqyër të gjitha dhe këto dhe shumë të tjera. Normal që ta pëlqenë shumë gjëra, si në mos në vajzave që fishemi për di, për kombinime, për që farë të bëjmë. Okej, këto e në gjitha veshje që unë kam marrë të Zara, shpresoj t'ju kemë ndihmuar sa do pak nga preferencat e mija, nga vlerët e mija, shumë goca këtu që unë kam, e di shumë mirë që do fillojnë ata nga grive nga lekët, në fakt do ishte mirë unë t'mere në një lekët për këto gjënë, po nuk t'na paguen Zara, po. Këtë gjë në bëjmë për dëshiren tonë dhe për të treguar juve veshje.
Këto ishim për Zara, tani, unë do gjyroj dhe një video tjetër, normalisht se kam planifikuar ditën sot që do merrem vetëm me YouTube-in, kështu që ju lutem bëni një subscribe, sepse mua më ndihmoni shumë, edhe mbi të gjitha më motivoni, nëse juve komentoni, bëni like, bëni subscribe, e ndani me shoqërinë tuaj, faqen time të YouTube-it, mua do me ndihmonit vërtet shumë, do me motivonit dhe unë të bëje video të bukra. Dhe sigurisht ju presin disa video të bukra se kemi vlogmas, pra kemi vlogmas. Se kam parë dhe tek komentet e fundit, e video fundit që kishte shumë komente për vlogmas. Daj, juftoj të bëni subscribe, edhe një herë. Do kemi prap një video tjetër lidhje me veqjet, me roba që unë kam bler tek second hand. Tek veqjet e përdora dhe janë vërtet shumë të bukura. Janë aqë të bukra, sa që vetëm unë i kam marrë, dhe do thonit ku ti marrë dhe unë, ku ti gjejmë. Se janë shumë bukra dhe për këtë periudhën, kemi shumë... Nuk po flasë. Kështu që rini gati për videon tjetër dhe shihemi tek video e radhës, ju dua shumë, ju kam shumë gjanë, shumë për zemër dhe ju përqafoj të gjitha. Bye!